إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا مرشد له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. Këtë umet, Allahu e veçoi me shumë mirësi dhe dhunti. E një për atyre dhuntive dhe mirësive është shumë fishimi i shpërblimeve të tyre. Ky umet që të punoje pak, por të shpërblehet shumë. Punë e cila nuk i merr shumë kohë dhe nuk kërkon shumë përpjekje, mirë po shpërblimin do ta ketë të madh. Kjo për shkak se Allahu dëshiron që ta ngrite në grada, ta ngrite në pozitë në dunjë dhe në ahiret, si dhe t'ia kompenzoje këtij ummeti shpërblimet e tyre, ose shkaku që ky ummet në krahasim me ummetet e tjera, kozgjatja e jetës së tyre është më e shkurtër, në këtë formë t'ia kompenzoje me shumëfishimin e shpërblimeve. Kjo është arsye që Allah Zogjel këtë umet e veçoi me natën e katërt. Kjo është arsye që Allah këtë umet e veçoi me agjërimin e një dite që i afshihen atij që agjeron gjunat e tij të një viti të kaluar dhe viti që vije pas. E shumë mirësi, e shumë shpërblime të tjera. Do njëri mund që thot po mirë, si t'i shtojmë ne ato shpërblime, a ka shkaqe apo jo, dhe ku qëndron urtësia. Normalisht që ka shkaqe dhe ka urtësi, e unë me lenë Allah do t'i seki disa vetëm se prej tyre. Një prej shkaqeve të shumëfishimit të veprave është vlera e besimtarit, imani i tij, sinqeriteti i tij. Do thotë që imani luan rol, vlera e besimtarit, meritat e tij, sepse në hadithin që ka ardhur ku pejgamberi Allah thotë la tasubbu ashabi, mos i shani shokët e mi, thotë sepse ndonjëri prej jush shpenzon sa ari, ose shpenzon ari sa mali i Uhudit, nuk ka mundësi të arrijë shpenzimin e tyre që ata e kanë bë me një grusht apo sa gjysmë grushti. E do thotë që sahabët kanë punu më pak, mirë po shpërblimin e kanë më të madh, shkaku i meritave të tyre dhe shkaku i imani dhe sinqeriteti që e kanë posedu. Jo që ata kanë dash vetëm sa që shpenzojnë, do thot për shkak vlerës që e kanë pas të madhe. Aq kanë pas, po Allah Zogjeli ka shpërbly shumë. Me po ky hadith është argument që ai i cili ka sinqeritet prerë dhe imani i tij është i mirë, i plot, me lenë Allahut, Allah Zogjel do t'ja shumë fishojë atë veprën kur ai punon. Si shkak tjetër është Islami i mirë i njeriut. Pejgamberi Allah të Zogjel thot, nëse ndonjëri prej jush e përmirëson islamin e tij, çdo e mirë shumë fishohet deri në 10 e ajo deri në 700, kurse çdo vepër e keqe i shkruhet 1. Do thot, siç e cek Ibn Rajab el-Hambeli thot, që shumëfishimi i një të mirë deri në 10 është i paqetërsueshëm, sepse Allahu për një vepër të mirë shpërblen 10 me 10. Kurse shtesa e asaj në varet krejtësisht nga islami i njeriut. Sa më të mirë e ka islamin, aq më shumë do t'i shtohen atij veprat me lenë Allahu xhel. I shtohet shpërblimi, i shtohen të mirat, edhe me ata i rritet në grada dhe i shumë fishohen mirësitë e tij. Shkak tjetër që ndikon në shumë fishimin e veprave është dobia e të mirës dhe nevoja për të. Do thotë që të mirat dallojnë njëra prej tjetrës. Normalisht ne kemi gjithë nevojë për diçka, po nganjëherë ekziston një nevojë më e madhe që besimtari ta veprojë ose ta japet ose ta punojë një të mirë me një kohë posaçme, një vend veçantë, një vend do thotë ku ka më shumë të nevojë. E kur është nevoja në atë kohë ja qëllon kohës vendit, atëherë me lenë Allah do të shtohet shpërblimi i vet. Prandaj thoshte Ibn Rajab, kur folte për shkaqet e shtimit të shpërblimeve, shumëfishimit të shpërblimeve, thoshte nevoja për atë punë edhe meritat e asaj pune, sikur se shpenzimi në rrugt të Allahut Azza wa Jall,
pastaj shpenzimi për haç, shpenzimi për falefisin, shpenzimi për të ngratin dhe shpenzimi për jetimin dhe po ashtu kohrat e nevojës që të shpenzohet, gjitha këto janë shkaqet që ndikojnë që vepra pak që punohet të marrë shumë shpërblime me lejen e Allahut azza wa xal. E do thotë që Allah azza wa xal e shton shkaku i imanit, shkaku i fuqisë së imanit të besimtarit, shkaku i vlerave të tij, bamirësisë së tij, shkaku i kohës që jep, shkaku asaj të mire që jep në vendin e dur ku ka pas më shumë ti nevojë, gjitha këto ndikojnë që Allah azza wa xal ta shtojë atë mirë me lejen e Allahut azza wa xal. Po ashtu prej shkaqeve të tjera është vështirësia që e përjeton ose që e ngjen ai që jep. Normalisht që ka njerëz të cilët kur e japin, kur e bëjnë një të mirë, ajo mirë për ta shumë e lehtë, nuk ka problem. E jep se nuk i kushton shumë rëndësi. Me thonë nepe një euro nuk ka problem, po me thonë beri 100.000 euro pak është dhënë. Është problem që duhet me luftu me nefsin, edhe nuk t'i jepën, ndoshta ti ki shumë, po është problemi për me nxjerr. Erdhi një njerëz që transmeton e Burera, erdhi tek pejgamberi sa mi tha ja Rasulullah, cila sadaka është më e mirë? Tha pejgamberi Allahu azza wa xal, tha nëse jopesh sadaka derisa je i shëndetshëm, lakmon për pasuri, i ja ke frikën varfërisë, edhe shpreson pasuri, pastaj tha pejgamberi Allahut, mos e shty, mos e vono, kështu që deri kur të vijë shpirti të fyti, pastaj të thuash, kjo i takon filonit, kjo i takon filonit, po a nuk i mbetet krejt filonit? Kështu e përfundoi pejgamberi Allahut azza wa xal. Çfarë kuptimi ka ky hadith? Pejgamberi Allahut, siç e thekë Borera thot ka një burr dhe e ka pyet cila sadaka është më e mirë. I ka thonë pejgamberi Allahut, sadaka e më e mirë është i kur jep kur ke shëndet. Nuk je i sëmur. Pse se i sëmuri kur sëmuret atëherë jep sadaka më shumë? Sepse do të shërojë veten edhe i ka frikë vdekjes. Thot lakmon pas pasurisë, e do pasurinë. Kur njeriu e do pasurinë, lakmon arandash për me nxjerr. Thot ja kira frikën varfërisë. Kur njeriu kur frikën nga varfëria është problem për me nxjerr pasuri dhe shpreson pasurinë nuk jepet dinari let. E në këto raste kur njeriu lufton më shumë ti me nefsin e tij, kur e jep çatëre sadakon, e atëre sadakoja ka më shumë shpërblime me lejen e Allahut. Sepse siç thot pejgamberi sa jepë mos e vono, se kur të vjen shpirti deri në fit, pastaj kur e shef që ke për me ndru jetë, çfarë thu? Epja filonit kaç, po. Ama kret pasuria jote ka për me mbet trashëgimtarëve tu. Ti me vete nuk e merr. Ke pas mundësi marrët me dhon, po se ke dhon. E ky hadith është stimulim që besimtari me dhon sadakon kurash me shëndet mirë, kur nuk ka asnjë lloj vështirësie. Problemi që e ka kryesor e ka nefsin e tij. E për me mund nefsin, besimtari ngjen vështirësi. E sa më shumë që ngjen vështirësi, aq më shumë do t'i shtohet edhe shpërblimi i tij me lejen e Allahut. Prandaj thoshte Ibn Batali, rahimullah, thoshte që veprat bamirëse, sa më shumë që shtohet vështirësia, aq më shumë do shtohet edhe shpërblimi me lejen e Allahut, sepse kur njeriu është i shëndetshëm, lakmon pas pasurisë, i frigot varfërisë, e shpreson pasurinë, atëherë është më e rëndë që shpenzoje nefsi i tij, plus asoj shtoja shejtani që e frikson me varfëri dhe ashton shpresën që do të jetojë gjatë, e kështu që kur e jep sadakan në atë moment, atëherë me lejen e Allahut do të shumëfishohet shpërblimi edhe do të shumëfishohet vepra e tij shumëfish. Po ashtu prej shkaqeve të tjera është kur dobia jote, e mira jote është ka karakter tejkalues. Çfarë nuk kupton kjo? Ka vepra që ne i punojmë, përfitojmë vetëm se ne. Me po ka vepra tjera që përfitojmë ne dhe përfitojnë edhe tjerë. Shembull, për veprave që janë me karakter jo tejkalues është namazi. Unë përfitoj, tamam, unë mund përfitojnë edhe tjerë në aspektin asoj që unë përmirësona, ndryshon karakteri jem, ndryshon feja ime, po. Mirë po, ka vepra që unë përfitoj, po përfiton edhe tjetri. Shembull, sadakaja që është rrjedhse. Unë përfitoj, po përfiton edhe tjetri. Edhe ai përfiton dobi. Pastaj e dobi mund që degëzohet edhe më shumë, përfitojnë edhe shumë tjerë. E kësaj i thojnë lëmosh ose e mirë me karakter tejkalues. Në këto raste, kjo e mirë t'i shton të mirat. E ban një të mirë, po ajo e mirë është rrjedhse, ai i cili e punon atë mirë, pas teje, shpërblimit vjen edhe ty. Sikurse ndokujt ja mëson Islamin, edhe ai e pranon Islamin, kret veprat e atij deri ditën e Kiametit, edhe ti ke për me i marr. Plus asaj, edhe ai nëse bën të mira,
Nëse e thirr dika në islam, edhe ndokush hyn në islam, krejt shpërblimet atij kanë me shku kështu varg. Ose nëse e ban shembull e hap një pus, ose nëse do thot merresh me stipendimin e një studenti, supozojmë, ose do thot thirrsi, ose botimin e librave, e kështu me radhë që te ne këto pak njihen, se te ne për fat keq veç jetime ekzistojnë. Unë nuk jam kundër jetimave dhe nuk janë se Allah na rujt, që ata kanë nevojë, mirë po aq shumë njerëzit japin për jetima derisa di shumë raste personale që vetëm kanë tregu që i kanë keq përdor pasurinë. Për shkak se një numër prej tyre nuk janë fetar, nuk e njohin dispozitat e jetimit, nuk dinë si ta bojnë pasurinë e jetimit, t'ia ruajnë atin dhe si janë rregullat e Islamit. Islami nxit që jetimi truhet, ama mos harro se ne jemi shoqëri shumë e gjon. Ummeti është shumë i madh, ka nevojë për shumë gjëra tjera. E nuk ekzistojnë vetëm se një grup i veçantë edhe ti krejt njerëzit tash jetim derisa aq shumë kanë bërë pasuri, disa prej tyre derisa thonë nuk dim çfarë bëjmë, e mos flas për keqpërdorimet që i di personalisht. E do thotë që njeriu duhet të mendojë kur e jep, me ditë se ku e jep, si e jep dhe a ka nevojë për ata që t'jepet në çat moment. Ku ekziston më shumë ti nevoja në çat moment, nëse ti ja qëllon me lenin Allah do të shumë fishohet edhe shpërblimi yt. Për shkaqeve tjera është vlera e kohës. Unë fola se kur koha qëllon e jep ose e bën atë vepër të mirë do të shumë fishon. Nata e katërt. Umre në Ramazan. Pastaj agjërimi do të thotë disa ditë që janë të veçanta me kohë të veçantë, normalisht që gjitha këto i shumë fishojnë veprat me lenin Allah xhel. Po ashtu vlera e vendit. Sikurse namazin në Qabe. Një namaz 100.000 namaze. Në krahasim me xhamit tjera. Medinë një namaz 1.000 namaze. Mesjid el Aqsa një namaz 500 namaze. Nëse i ban atje, do thotë normalisht që shumë fishon veprat. Po ashtu vlera e veprës. Pejgamberi Allahu azza wa jall thotë që Allah azza wa jall ka thënë. Është hadith kutsi. Kur robi më takon, ose nëse robi më takon sa një pëllëmb, unë i afrohem sa një krah. Nëse robi më afro sa një krah, unë i afrohem sa një pash. Nëse robi më afrohet vjen ka unë sa një pash edhe vjen duke më ecër, atëherë unë i afrohem atij duke vrapuar. Kjo hadith është shembull që Allah azza wa jall na tregon që kuptimin e ka. Që vepra jote do të shumë fishohet në varret nga niyeti jote, në varret ti si i shkon Allahut. Nëse ti Allahut i afrosh pak, Allah për pak shpërblen më shumë. Nëse ti Allahut i afrosh edhe më shumë, Allah shpërblen edhe më shumë. Nëse ti Allahut i shkon duke ec, Allah do të japë shumë edhe më shumë. Sa më shumë që afrosh Allahut, aq më shumë ty Allahu qep, Allah është bujar. Mos u mërzit për atë. Allahu ka shumë. Nëse ke nevojë kërko prej tij. Sepse Allah kur nuk turpron. Njerëzit turprojnë, ama Allah azza wa jall kur asnjëherë. Elusa Allah që të na bën për atyre që i afrohemi Allahut azza wa jall dhe Allah i pranon veprat e tona. Wa qul qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin wa salli wa sallim ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ba'd. Unë e ka që shumë fishimi i shpërblimeve ka shkaqe mirë po ka dhe urtësi. Unë e ka vetëm se disa sepse ka dhe shumë, po thjesht ta kemi një pasqyrë. Për sa i përket urtësive, sepse Allah azza wa jall neve të na shtoje atë mirë me shumë mirësi dhe shumë do thot shpërblime. Një prej atyre urtësive e ceka që është mosha mesatare është më e shkurtër në krahasim me ummetet e tjera. Ne si ummet jetojmë më shkurtër. Ummetet e mëhershme kanë jetuar më gjatë. Normalisht ai i cili jeton më gjatë, qoftë edhe një ditë, i jepet mundësia që të punojë më shumë se sa ti. Prandaj me një hadith thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, thot mosha e njerëzve të ummetit tim është midis 60 dhe 70 viteve. Atë që jeton ummeti i Muhamedit sallallahu alajhi wasallam, atë që jetojnë do thot njerëzit në ummetin e pejgamberit 60 deri në 70. Thot ndërsa të paktën janë ata që e kalojnë këtë. Pak janë ata që jetojnë mbi 70 vite. E ummetet e mëhershme kanë jetuar gjatë 100, 200, 300, 1000 vite. E normalisht sa më shumë që kanë jetuar, as më shumë vepra kanë punu. E Allah për t'ia kompenzuar këtë ummetit Muhamedit sallallahu alajhi wasallam e ka ligjëruar që për pak punë, pa shumë mund të shpërblet shumë me len Allahu xhel. Thoshte Imam Nisaburi, thoshte ummetet e mëhershme kanë pas jetë më gjatë kurse ummeti Muhamedit sallallahu alajhi wasallam ka pas më pak. Prandaj ata kanë punuar më shumë,
shkaku i viteve që i kanë pas, kurse Allah neve thot na kompenzoi, na dha një natë që është më mirë se sa një minet dhe na shumë fishoi shpërblimet e veprave tona, sepse Allah thot men jaa bil hasanati falahu ashru amthaliha. Thot kush e bën një të mirë shpërblet me 10, dhe po ashtu Allah thot ka mathali habatin anbatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habba. Thot ai që punon mirë i shëmbëllen atij bujkut i cili kur e mbjedh një kokër, prej asaj kokre dalin pastaj 7 kallin, në çdo kallin ka 100 kokra. Do thot kështu e shëmbëlloi Allah veprën e mirë. Për një arrin deri në 700, dhe po Allah thot inna ma yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. Thot vetëm ata durueshmit Allah i shpërblen pa mos, sa askush nuk e di. Mirë po Allah i shpërblen edhe pa mos, pa kufi. Shpërblimi Allah do thotë që është shumë i madh. Po ashtu për urtësive është që Allah Azza wa Jalla është i mëshirshëm me umetin e Pejgamberit, që ne mos shkatrojmë ditën e Kiametit dhe na lehtësohet çështja jonë, shkaku i gjunave shumë. Normalisht që ne bëjmë shumë gjunave. E kur do dalë me ditën e Kiametit, shkaku i zullumit dhe shkaku i hasmërisë që e kemi dhe problemet që i kemi bë, normalisht që ata kërkojnë hak. E tash kur vjen ai kur kërkon hak, ti dush më avon një ati. Unë shembull i kam 10, edhe e jap një, atëherë mbeten 9. E tash varet sa veteve ju kanë bë padrejsi. Në këtë rast, Allah Azza wa Jalla ta kompenzon. Ti ka dhënë gjithë ato që ti të kesh mundësi ti lash borxhet e tua, gjunat e tua, të këqijat e tua, e kështu që të mbeten pastaj edhe të mirat që tysh në xhenetin e Allahut pa llogari. Ose themi do thotë tysh në xhenetin e Allahut në gradat më të larta. Po ashtu prej shkaqeve edhe me këtë po e përfundoj, është lehtësimi i robit në llogari dhënie ditën e Kiametit. Thot Ibn Daqiq al-Aid. Thot Allah Azza thot kur e merr llogari robin e tij ditën e Kiametit. Thot të mirat e tij dallojnë. Normalisht që ka të mirë që e ke bë është më e mirë. Ka të mirë që e ke bë po shpërblimin e ka më pak. E thot Ibn Daqiq al-Aid thot për shkak se ato dallojnë, disa janë më lart e disa më poshtë, thot Allah Azza me bujarinë e tij dëshiron që robin kur ta llogaritet, që llogaritet në vlerën e atyre të mirave që i ka më të mira. Ato të mira qira që të kanë mbet. I ke 100 të mira. 10 i ki kulm, 90 janë më dopt. E Allah të llogarit sikur sa ato 10 qira që i ke deri në kulm. Pse? Për shkak se thot bujaria e tij aq shumë madhe që është, saqë Allah nuk do me diskutu me robin e tij që është i kënaqur me të, që është i kënaqur prej tij, për sa i përket vlerës në mes të dy të mirave se me cilën ta shpërblen. Allah jep shumë edhe e shpërblen shumë sipas më të mirës që e ka bë, edhe ato të mira ja llogarit ashtu. Allah Azza thot wala nazyanhum ajrahum bi ahsani ma kanu yamelun. Thot ne do t'i shpërblem sipas veprave më të mira që i kanë punu, që i kanë bë ata. E kështu Allah shpërblen, mos u mërzit. E jo që mbetet puna, sinqeriteti, përmirësimi i Islamit, ta dish ku me dhon, normalisht që duhet pak dije me mësu, me vet, jo vet, sepse njeriu tamam jep, po nganjëherë ndokush e di se ndokush është më nevojtar. E ja qëllon kohës, shtohen ato, ja qëllon vendit, shtohen ato, edhe ja qëllon veprës, shtohet edhe më shumë ajo e mira. Jo të elos Allah që ta mban prej tyre, dhe elos Allah që Allah zojet na mëshiron nga gjunata na pastron, dhe elos Allah që ato të mirat e tona Allah të i shumë fishon. Te shohmi para Allah ditën e Kiametit kur të dalmi, dhe elos Allah mos t'i bëjnë ato plu edhe hi, sepse ata kanë mundësi të shumë fishon, po kanë mundësi edhe bëjnë plu edhe hi, shkaku i syfacis, shkaku i gjunave tona, po elos Allah që ato mos bëjnë të tilla, po elos Allah që të bëjnë ato që shumë fishon, dhe Allah na shpërblen dhe na fut xhenetet Allah pa llogari. Wa kullu qawli hadha wastaghfirullahi li wa lakum alhamdulillahi rabbil alamin wa aqimus. Allah